Bashkia e Durrësit ka shpallur dy tendera në Agjencinë e Prokurimit Publik për studim projektim të zonës së Turilave, ose thënë ndryshe tonazës që do të lidh rrugën Aleksandër Goga me këtë zonë. Fondi për këto projekte është afërsisht 6.3 milion lek. Bashkia e Durrës në kuadër të zhvillimit urban të qytetit dhe përmirësimit të infrastrukturës publike ka përcaktuar në buxhetin e vitit 2021 hartimin e projekt zbatimi të rrugës Unaza 2, Spital Curila, saktësohet ndër të tjera në detajet e projektit të studimit. Lidhja e Curilave me rrugën Aleksandër Goga do të bëhet nëpërmjet rrugëve Isufera, Vojsava, Prokop Meksi dhe Abdullah Teku. Ky projekt ka vlerën mbi 2.4 milion lek. Në vimësi, nga Unaza, Spital Curila, lidhja do të bëhet përmes rrugës Pjetër Bogdani. Projekt studimi ka vlerën mbi 3.8 milion lek. Referuar projekti, zhvillimi infrastrukturës së re ka si qëllim ofrimin e aksesit dhe shërbimeve të nevojshme që do të kenë zonat e reja të urbanizuara që janë parashikuar për zhvillim urban. Në zonat ku infrastruktura është ngritur, do të përmirësohet ajo ekzistuese, duke plotësuar me sistemet e nevojshme që mungojnë ose duhet të rishikohen si pasojë shtimit të kapaciteteve. Ndërsa në territoret të reja ku gjurma e akseve rrugore mungon, do të propozohet zhvillimi i plotë i të gjitha sistemeve të nevojshme infrastrukturore mbi dhe nën tokë për të ofruar qarkullim dhe siguri në rrugë. Sipas autoritetit vendor, rrjeti rrugor kryesor i qendrës urbane të Durrës, si pasojë e fluksit të shtuar të trafikut të automjeteve, krijon vështirësi në lëvizje. Studimi do të kryhet brenda një afati 6 mujor që nga nënshkrimi i kontratës me subjektin fitues. Afati i fundit që kompanitë interesuara mund të paraqesin dokumentacionin e kërkuar është data 8 shtator.